Përshëndetje nxënës. Sot në lëndën e matematikës të klasës së 5, do të flasim për temën numrat pozitiv dhe negativ. Ju do të mësoni kuptimin e numrave të plot si një bashkësi të numrave të plot negativ, pozitiv dhe zero. Do të përcaktoni pozicionin e një numri të plot në poshtë numerik, si dhe përdorimin e tyre në jetën e përditshme. Vëreni me kujdes ndërtesë. Ku të shikojmë me kujdes, hyrja është në nivelin me tokën, që quhet ndryshe niveli 0. Të gjitha katet në niveli 0 janë quajtur niveli B1, B2 dhe B3. Niveli B1, ndryshe, ne i themi kati -1. Nivelit B2, ndryshe, kati -2, do të thonë 2 kate nën tokë. Niveli B3 do të thotë 3 kate nën tokë, -3. Pra gjithmonë, numërimi niset nga niveli 0, që është niveli me tokën. Nëse do të kalojmë pastaj lart, ne do të shikojmë që niveli 1, që do të jetë 1 kat mbi nivelin 0, ndryshe ne i themi +1. Nivelit 2, ndryshe i themi +2, kati i dytë, mbi tokë, dhe niveli 3, ndryshe i themi niveli +3. Duke u nisur dhe nga niveli me tokën, që ndryshe është dhe niveli 0, ne mund të përcaktojmë dhe numrat e kundërt. Nëse në nivelin B1, -1-shi është kati i parë nën tokë, +1-shi është kati i parë mbi tokë. Po kështu vazhdojmë. -2, kati i dytë nën tokë, dhe +2, kati i dytë mbi tokë. E kështu me radhë. -3-shi, kati i tretë nën tokë, dhe +3-shi, kati i tretë mbi tokë. Të gjitha këto nivele janë njësoj të larguara nga niveli 0, që është niveli i tokës. Që do të thotë, numrat +1, -1, +2, -2, +3, -3, e kështu me radhë, janë numra të kundërt. Jam e sigurt që të gjithë keni shkuar në qendra tregtare. Dhe në ashensorët e tyre, besoj se e keni gjetur këtë lloj numërimi. Duke u nisur nga niveli 0, që është dhe niveli me tokën, ne mund të përcaktojmë numrat e kundërt. Niveli -1 është kati i parë nën tokë, ndërsa niveli +1 është kati i parë mbi tokë. -2 +2, -3 +3. Këta janë edhe numra të kundërt. Shikojmë me kujdes figurën. Ktu kemi një termometër. Termometër për mbajtjen e temperaturës së ambientit. Po të shikojmë me kujdes ndërtimin e tij, kemi nivelin 0, i cili është shënuar me të zezë. Poshtë ti, kemi nivellet 9-0, -10, -20, e kështu me radhë, të cilat janë shënuar me ngjyrën blu. Dhe si për nivelit 0, kemi nivelin 10, 20, 30, 40, e kështu me radhë. Njësia është grad Celsius. Pra, edhe termometri është i ndërtuar nga numrat pozitiv, që janë të gjithë këta me ngjyrë të kuqe, nga numrat negativ, që janë të gjithë numrat me ngjyrë blu, dhe nga numri 0, ku të gjithë këta numra të renditur këtu në termometër, duke nisur nga pozitivë, 0 dhe numrat negativ, bëjnë bashkësinë e numrave të plot. Bashkësia e numrave të plot është ndërtuar nga numrat pozitiv, numrat negativ dhe numri 0. Shikoni me kujdes figurën. Të gjithë dini që ky është një posht numerik. Ne kemi mësuar se ç'është poshti numerik. Ta rikujtojmë pak atë. Poshti numerik është një vijë drejt e ndarë në pjesë të barabarta në të cilat vendosen numrat. Ai nuk ka as fillim, as mbarim.
Shiqetat e tregojnë këtë gjë, që do të thotë, vazhdon pafundësisht nga të dyja anët. Boshti numerik ka pjesën pozitive të tij dhe pjesën negative, të cilat ndahen nga numri 0. Po të shikojmë boshtin numerik, numrat pozitiv janë vendosur në pjesën me fije të kuqe, ndërsa numrat negativ në pjesën me ngjyrë të zezë të boshtit. Këtu janë paraqitur vargu i numrave të plot sipas renditjes së tyre. Numrat e plot renditen sipas madhësisë, ku minus 3-shi është më i vogël se minus 2-shi, minus 2-shi më i vogël se minus 1-shi, minus 1-shi më i vogël se 0-a, 0-a më i vogël se 1-shi, e kështu me radhë. Nuk ekziston numri më i madh i plot, ashtu sikurse nuk ekziston as numri më i vogël i plot. Që do të thotë që bashkësia e numrave të plot është një bashkësi e pafundme. Pra nëse zhvendosemi në boshti numerik nga e majta në të djathë, drejtim të cilin e tregon edhe shiqeta, numrat rriten. Minus 6, minus 5, minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, e kështu me radhë. Ndërsa, nëse zhvendosemi në boshti numerik, e tregon edhe drejtimi shiqetës, nga e djathta në të majt, numrat do të zvogëlohen 4, 3, 2, 1, 0, minus 1, minus 2, minus 3, e kështu me radhë. Pra ne kemi folur për numrat natyror, që janë numrat 1, 2, 3, 4, e kështu me radhë. Ose ndryshe ata mund të shkruhen edhe plus 1, plus 2, plus 3, e kështu me radhë, deri në pafundësinë e tyre. Gjithashtu, ne folëm për numrat negativ, të cilët janë minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, dhe shenja minus shkruhet gjithmonë para tyre. Numrat pozitiv, numrat negativ, si dhe numri 0, përbëjnë bashkësin e numrave të plot. Ndërsa, thamë që numrat minus 2, plus 2, minus 5, plus 5, e të tjerë, janë numra të kundërt. Numrat negativ, ashtu si dhe numrat pozitiv, gjejnë një përdorim të gjerë në jetën e përditshme. Ne pam përdorimin e tyre në ashensorët e kodingave. Gjithashtu, e pam edhe në ndërtimin e termometrave. Numrat negativ gjejnë një përdorim të gjerë edhe në nivellet pushtetit, edhe në mungesën e një sasie lekësh ose të diçka e tjetër. Gjithashtu, ne mund ta gjejmë atë edhe në sasin më të vogël të pikëve që mund të kemi marrë në lidhje me dikë tjetër. Që sot e tutje, ne do të vendosim numrat negativ edhe në poshtin numerik dhe do të na shërbejnë për të kryer veprime të ndryshme mbi të. Tani të dashur nxënës, erdhi rada juaj. Ju do të plotësoni ushtrimet që gjenden në librin e matematikës, si dhe në fletën e punës përkatëse. Dhe tani nuk më ngelet që tjetër, vetë se të uroj punë të mbarë. Faleminderit!